إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فإنه من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. ربط الله وبرسيس يوبا سيدابتا تيما ما تقوى الله ما دفوس مريدا بركشتيم كرشي الله sepse ai i cili friksohet Allahut, Allahu udhëzon dhe orienton atë, Allahu e ruan atë dhe orienton atë në mirësinë e punëve të fesë dhe të dynjasë të tij. Të nderuar besimtar, do të flasim sot për një temë tepër të nevojshme dhe të ngushtme. Ajo është shpëtimi i ummetit, është në kapjen fort pas Kuranit, Sunetit edhe Sunetit të kalifëve të drejtë. Por këtë në ka ardhur i transmituar në librat e sakt nga sahabiu fisnik Irbad ibn Serje radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë: wa adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'idhatan baligha dharafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub faqulna ya Rasulullah كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وفي رواية عبد حبشي، فإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومهدثات الأمور، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فضل صحابي في سنيك الله وشوفت جناشر متى برعير باد بن سارية ثوت نا مايتين يليجرات يدرقوري الله صلى الله عليه وسلم يليجرات تبر بركسه prej së cilës në lotuan sytë, pra rodhën lot nga sytë tanë dhe në ofriksuan zemrat tona. Atëherë ne i thamë: o pejgamberi Allahut, si kur të ishte ligjërat e lamë të mirëse, ndaj në porosit, në linje porosi. A ju tha sallallahu alaihi wasallam: ju porosis me frikën kashi Allahut, pra me takua, me frikë dhe vëshmëri dhe përkushtim kashi Allahut, ju porosis me dëgjim dhe bindje ndaj prisit tuaj, edhe nëse prisi juaj do të ishte një rob, pra rob Abisinas, dhe në të vërtet ai që do të jetoj për jush pas meje, ka për të parë ihtilafën, kundërshtime, mos pajtime dhe polemikat të shumëta. Më pas në thot: ndaj ju e keni për detyrë që të kapeni pas sunetit tim dhe sunetit të kalifëve të udhëzuar dhe të drejt pas meje. Shtrëngojni pra këto të dyja fort me dhëmballë dhe ruajuni, pra largohuni nga çështjet e shpikura, sepse të gjitha bidatet janë devijim dhe humbje, dhe thamë në transmetim dhe të gjitha devijimet dhe humbjet përfundimin e kanë në zjarr. Allah na ruaj prej tij. Sa të nevojshme e ka ummeti islam për sëritjen e këti hadithi, memorizimin e ti dhe punën me kërkesat e ti. Sa më shumë që afrohet kiameti, shtohen polemikat, kundështit, shtohen çështjet e shpikura në fe, qofta to nga vetë muslimane, qofta to të importuara nga lindja dhe nga perëndimi. Dhe ummeti ka nevojë që të kthehet ke ky hadith dhe ke porosit që dëgjuam në të. Pra robët e Allahut, hadithi që dëgjuam i Irbad ibn Serjes, është një hadith madhështor, është një bazë madhështore,
dhe në të ka orientime të shumta dhe gjithë përfshirëse. Në të i dërgoj Allahu sallallahu alaihi wasallam na dha këtë porosi si të sahabi ka i shprekse. Çuditërisht porosia nuk u mbaj mend që para prim këshillat. Porse sahabët çfarë a thonë na lotuan sytë, a i shprekse ishte. Po as kush që ditë shumë ka memorizuar. Dhe na u friksuan, na u rëndjesën zemrat. Kjo është cilësi e besimtarve dhe brezit të parë. Mbas porosive të pejgamberit e selam. Jo sigur ne sot, dhe gjojmë ajete kuranore, dhe gjojmë bijenetin, bizjarin, dhe gjojmë porosi e porosi pa fund, porse a, nuk lëvizim as pika as presje. Kjo sepse zemrat tona janë të smura dhe ka nevoj për këto ilaçe pejgamberike, për këto udhëzime. Ashtu që të ngjallen dhe lot të na rrjedhin nga syt dhe të na friksohen dhe rëngjethen zemrat. Pra i dërgoi Allahu u dha këtë porosi prekse drejtuar gjithë ummetit islam, duke orientuar këtë ummet të begat, ummet të mëshiruar siç ka ardhur në hadithe, për çështje tepër të mëdha, pa të cilat nuk ka stabilitet dhe nuk qëndron në këmbë feja jonë dhe asë dynjaja jonë. Pra vetëm se me kapjen pas tyre, me insistimin e vazhdueshëm deri në vdekjen e to, dhe me zbatimin e tyre me përpikmëri në jetën tonë të përditshme, gjithsecili në veten e tij. Pra të zbatosh veten tënde, në familjen tënde, në mhallën tënde, e më pas do të zbatojnë atë prisat mysliman mbi ne. Këto porosi, si që dëgjuam më para, thot usikum bit taqwa Allah. Pra na porositi për në selam, në lëftë vasije, që të vazhdojmë dhe insistojmë në taqwa Allah. Sepse nuk ka fe të sakë dhe të pranuar të kallahu, vetëm se me taqwa Allah. Frikë respekt, devoshmëri, për kushtim, kështë i Allah, s.w.t. duke zbatuar urdhëresat e ti, dhe duke u lërguar dhe u ruajtur dhe u mënjenuar nga ndalesat e ti. Kjo është fjala taqwa Allah. Këshilla e dytë të profetit alayhis salam çfarë? Was-sam'i wat-ta'a. Dëgjim dhe bindje ka shi prinsit islam, ai që është prej nesh, ai që falet sikur ne, ai që agjeron sikur ne. Ai që ne kemi besuar drejtimin e çështjeve tona. Sepse nuk ka që ndryshmëri të fesë son dhe asë të dynja son, vetëm se me një imam, me një prins të devosëm, të drejt, i cili në prin ne dhe në drejton ne me librin Allahu të barë ka u të ala dhe me sunetin e sakt dhe të pastër të të dërguet Allahu sallallahu alaihi sallam. Një prins që zbaton bine shëriatin, pra liqet Allahu, por se do të fillosh ti dhe unë të zbatojmë shëriatin në vete tona, në familje tona, për pasë po kërkojmë prinsa dhe zbatim e shëriatin bine. Sa i shëriat ka ardhur si për prinsat dhe për të prirurit, që jemi ne, popullit thjeshtë. Ndaj kujdes nga ato thirrje dhe slogane të rreme që kërkojnë pushtetarëve që thonë el hukmu lillah, el hukmu lillah, gjykimi takon Allahut, shëriati Allahut. E kur njerëz të tillë dhe kryepasorë të tillë vinë në pushtet i pyesin a do ta zbatoni shëriatin, thonë jo, gjykimi i përket popullit. Pra mos u mashtroni nga njerëz të tillë dhe nga kryepasorë të tillë të humbura, sikur janë a vëllezërit e falimentuar i xhonin muslimin. Një prijes që zbaton bine shëriatin, pra ligjet e Allahut, që organizon në radhët tona, e bashkon në fjallën tonë, që është fjalla la ilaha illallah, dhe ngre për ne flamurin e gjihadit, kur të shikoj e i të arsyshme dhe kur tjetë nevoje dhe kur të sojnë kushtet. Për lartësimin e fjallës Allahut, subhanu ta'ala, li të kun kelimetullahi hil ulje, kjo është qëllimi për cilin bëjë gjihadit, që fjallë Allah të jetë me lartë, e kush është? La ilaha illa Muhammed Rasulullah. Dhe për ta poshtëruar dhe ulur dhe mundush, a fjallën e kufrit dhe të idhujtarë. Dhe atëherë është dhe tyrë mbi ummetin islam, që ti dorëzoj këti prisi frerët e bindjes, pra litarët e drejtimit dhe të bindjes, në atë shka ta përqenë, apo nuk përqenë. Përsa ko, këj prijes është i përqëndruar dhe zbaton bine urdin Allah për shëriatin e ti, dhe zbaton dispozitat e ti mbi ne në dobit islamit dhe të muslimanve dhe për të ruajtur unitetin dhe bashkimin e tyre
dhe për të ruajtur dhe për shpëtuar gjakun dhe jetët e tyre. Pra Islami obligon bindjen e ummetit ka Shqipërisit në mirësi sigurisht, se për janë e sëramë thot, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq idha nata'atu fi al-ma'ruf. Nuk ka bindje për krijesën, kushdo qoftë ky. Në kundërshtimin e krijuesit, vërtet bindja është në ma'ruf, është në mirësi, në të gjitha ato gjëra dhe vepra që Allahu i pëlqen dhe kënaqet me to. Edhe nëse prisi është mëkatar, për ka gjunahe mes tij dhe Allahu subhanahu wa taala, për sa kohë këto gjunahe nuk e nxjerrin atë nga Islami, pra në kufër. Porosia e tretë që dëgjuam, Allahu beqetoft me mirësitë e tij në këtë hadith, është porosia e pejgamberit selam, cila përmban qëndrimin, se si duhet të sillemi, çfarë qëndrimi duhet të kemi ndaj mos pajtimeve dhe kundërshtarve të të vërtetës. E sa të shumë janë ata në kohën tonë. Sa njerëz sa pseudo dietar, sa njerëz të humbur, sa njerëz që thrasin tek vetvetja, sa njerëz që thrasin në flamuj të gabuar, në slogane të gabuara, të rreme, të kota. Dikush tret në të qenurit krenar dhe arab, dikush një flamur tjetër, dikush një xhamat të tij të humbur devijuar, që është kundërshtim me Kur'anin e Sunetin. Si do të sillemi me njerëz të tillë? Ose shumë pretendojnë Kur'anin dhe Sunetin, thonë Kur'anin dhe Sunetin, Kur'anin dhe Sunetin. Por se dëgjuam në hadith një çështje të tretë. Dhe ajo është ka gjendur në fjalën e Allahut dashur ku thotë në Kur'anin Fesnik, "Wa may yushaqiqi rasula." Që dietari i madh Muhammed Asadin Albani e insiston dhe i mëshon shumë këtë ajet i madhështor. Çfarë thotë? "Wa may yushaqiqi rasula." Dhe kush e kundërshton të dërguarit? Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, pasi që i bëhet ati i qartë, i shpjegohet me qartësi udhëzimi, u e jetë të bje, gajra se binin mu'minin, dhe pason në rrugë tjetër përveç rrugës dhe shtegu të besimtarë. Kush është shpërbimi ti? Nuk e lihi me e të wella, u nëslihi gjahenem ose atmosfera. Do të alem në atë që ka zjedhës dhe të hedhim në zjarë, dhe sa përfundimi të që shtaj. Pra këtu Allah lërësua nuk u mjaftua me kundështimi e rrugës të pejgamberit, por se përmendi, thosë që Albani shfarë, wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin. Dhe ka ardhur nga gjithë komentuesit më të mirë Kur'ani se thotë se binin mu'minin rruga shtegu dhe udhë besimtarve është rruga e sahabëve ridhuanu Allahu alaih. Siç e dëgjojmë në hadith aleikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin ar-rashidin min ba'd. Pra kabri me sunetin tim dhe sunetin e kalimëve çfarë të drejtë dhe të udhëzuar pas meje. Pra, porosia e mesram këtë hadith ishte që kur të shikoni kundërshtime dhe polemika dhe njerëzit devijojnë dhe shasin nga vërteta, atëherë ju ka hapeni pas të vërtetës dhe ktheheni tek metodologjia e drejtë dhe e vërtetë, e cila është menhexhi, metodologjia e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ajo e kalimëve të drejtë mbas tij, Abu Bekër, Omar, Uthman dhe Ali radhiyallahu ta'ala anhum wardahum. Pra, suneti dhe metodologjia e tyre nuk është tjetër vetëm se çfarë libri i Allahut, për cilin Allahu subhanahu wa taala thotë Kur'anin Fesnik, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzirun min hakimin hamid. Ati nuk i afrohet, nuk i avitet e kota, e pavërteta as nga përpara dhe as nga mbrapa. Pse? Sepse është i zbritur i shpallur nga i përsosur në urtësi dhe ai i lavdërohet gjithmonë dhe kurdo herë. Si dhe suneti i pastër dhe i sakt dhe autentik i të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Në të dyja këto dhe vetëm në të dyja këto është shpëtimi dhe lumturia në këtë botë dhe në tjetër, dhe në to janë zgjidhjet e sakta. Pra ilaçi që ka nevojë ummeti për këtë gjendje, për këtë smundje, për të uhem, për të dobësinë që na ka kapluar. Kur njerëzit kapen mbas çfarë mishtave të lopës, merren me bujqësi dhe lën xhihadin rrugt Allahut, i kapron ata çfarë? Ky uhem, kjo dobësi, ky poshtrim, ky dhul, ky rështrim. Kash i popujve të tjerë. Dhe nuk ka shpëtim vetëm se nëse kthehemi te Kurani, suneti edhe rruga e të parve tanë të mirë, Allah në bëhë për tyre, akullu me të smahun, wa stafshru dhali, wa lëkum, wa stafshru inna hu huar bafur në rrahim. Alhamdulillahi, wa kafa, wa sallallahu, wa sallam, wa barak, ala Mustafa, wa ala alihi,
وصحبه ومن تبعه لا أما بعد. براثان سنة كثيمي نكابي الفورد باس كوراني سنتي باس كوبتيمي الثلاث بنتوش لنطورية مددوية بانيسات dhe në to është zgjidhja dhe ilaçi i ymetit në komos pajtime, shtrazira, shfitnes që ndodhin mes grupacioneve të shumta islame. Të gjithë pretendojnë Kur'anin dhe Sunetin, të gjithë pretendojnë se kanë lidhje me lejen, siç ka ardhur në poezin, por se ajo nuk u refuzon, por nuk u pranon një gjë të tillë. Dhe dhënia e fundit këtyre polemikave në formën që e kënaq Allahun te baraka teala dhe që e bashkon dhe e forcon unitetin e muslimanëve në të vërtetën. Edhe në çdo zgjidhje tjetër që na ofrojnë thirrsat Islam, e cila nuk afrohet, pra nuk na ofrohet dhe nuk na fton në këtë formë dhe në këtë mënyrë, vërtet dijeni se ajo është e gabuar dhe përfundimi i saj është dështimi total. Edhe këshilla e katërt që dëgjuam nga profeti sallallahu alaihi wasallam përmban parlajmërim nga arësit dhe veprat e shpikura në vepra nga bidatet. Dhe çuditërisht thonë dietarët se profeti alaihi wasallam ka parlajmëruar nga bidatet përpara se ato të ndodhin. Po sot që ato kanë ndodhur dhe janë bërë traditë dhe janë bërë të shumta dhe të lloj-llojshme. Ai sa kur e lënë një bidat, ata të vjetrit që janë rritur bidat thotë, "Këndër me sunet." Sepse është plakur në to plaku dhe është rritur në to brezëria i filiz i ri. Dhe kur ti e lë, që s'ka në hadithin e Ibn Mesudit, thonë ke lënë një sunet. Allahu Akbar. Pra përmban për lajmërim dhe shortim të ashpër nga arisit dhe veprat e shpikura në fe, dhe e tham që Profeti Selam ka parajmëruar ummetin e ti nga reziku dhe dëmi i madhi bidateve. Së bashku me shërimin ndryquës, se pa dyshim ato janë humbje, dhe se të gjitha ato janë në zjarë. Ndaj kushdo që pretendon se në fe ka bidatet mira, vërtet ai e ka akuzuar profetin e Resulam për tradhti, se kisë ai nuk ne ka përcjell të gjithë fen. Atëherë, mas këti hadithit i qartë, kush është ai që pretendon dhe thëret shumë prej muslimanëve që të bijen në bidate, duke qenë se Allahu subhanahu wa taala i ka nderuar dhe fizikuar ata me librin e tij, që tham të cilin nuk i afrohet e kota as nga përpara dhe as nga mbrapa, dhe kjo fe është e përsosur në kulm dhe nuk ka mangësi dhe boshllëqje në të, sepse Allahu te baraka taala thotë në librin e tij mistik, el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Pra së thotë, sot e përsosa për ju fënë tuaj, e plotësova dhuntin dhe mirësin time mbi ju, dhe e përzgjodha dhe u kënaqja me islamin si fe për ju. Pra vërtet është për të ardhur keq ku shikon shumë prej ummetit islam, prej bijve dhe bijeve të këtij ummeti, që nuk bazohen as në Kur'an dhe as në Sunet në akiden pranë besimin dhe bazat e besimit të tyre. Dhe bidatet e kanë kaluar cakun, ka shi suneteve në adhurime edhe në pasimin e verë për të tyre. Ajsa, kur dalim që uktojnë për në bodë islame, pyetja e parë që të pyesin çfarë me hepi këti. Edhe kur u thua, unë pasoj sunetin, hadithet e sakta, pasoj me thebin e Bukhariut, Muslimit, Tirmidhiut, Imam Ahmedit, pra hadithin e sakt, el hadithë e sahihu e medhebi, si shka thënë Ebu Hanifa. Duhet me të dojë mos të cilësosh Hanafi, Meliki, Safi, Hanbeli, e kërë thua, po këta imam dhe, këtë kanë pasuar. A ka pyetur kush e buhanima këtë pasonte, imam Melik, imam Shafi, imam Ahmed, këtë pasonte. Ata ne kanë këshilluar duke thënë hadithi sakt, a i është me dhebi im, është shkolla dhe rruga im. Dhe kanë thënë, mos të pasoni verbrisht, as mua, as e Uzajin, as Sufjan e Thorin, as tjere tjere, por khudu minajt e khadu. Meni nga kua ta kanë marë, ku kanë marë ata, ku e dukuan ata? Kale Allahu wa kale Rasul. Ka thënë Allahu, ka thënë dërguari. E si pas kultimit të sahabëve. Brezi me i mirë dhe nëzënsit dhe bashkosit dhe shëqyruasit e pejgamberi fisnik sallallahu alaihi wasallam. Pra për këtë, shfar, në orientonte, a jeti që e përmendëm
mas hadithit ton në këtë, në këtë hutbë. Dhe fatkeqësisht për këta njerëz është vërtetuar, është realizuar fjala e vërtetë e pejgamberit selam, i cili thotë në hadithin e saktë: "Letet të tebi'unna sanana aw sunana alladhina min qablikum shibran bi shibr wa dhira'an bi dhira'." Hatta lau dakhalu fi juhri dhabi la dakhaltuhu. Vërtet ju keni për t'i pasuar dhe për t'i ndjekur rrugët e atyre që ishin përpara jush, pas që futën kristere, pëllëm për pëllëm dhe paragraf pas paragrafu. Ajse nëse ata do t'futën në drimën në hargutës, ju do t'i pasoni dhe ju do t'futën i pas tyre. Sa e dukshme dhe masive është bërë kjo pra pasimi i rrugëve i traditave të popullëve për para nesh. Në këtë pra, ka jo vetëm shfarë lajmë profetik se do të ndodhë kjo gjë, por të djetarët ka parlajmërim dhe qortim të ashpër, dhe që mosini për e tyre që i pasojnë, popujt e humur dhe devijuar dhe skadruar, që futët e të kështerët. Por kjo ka nevoj për shfarë, për diturit qatë, ka nevoj për këfim që shtanë në Kuran, dhe në synesë si paskuptimi të sahabëve edhe atyre që i pasojnë me mërsirë, Ridwanullahi alejhi. Disa nga dobit e këti hadithi, Allah i begatof me mërësit e ti, së pari, lishmëria edhe lejimi, edhe është e kërkuar në kohën tonë, qëfar i këshillimit dhe dhënje së porosim në shumande, dhe kjo të bëhet herë pasere, e ndoshta në kohën tonë dhe bërë ditë pas dite, pse për gëfletin, për shkujdesjen dhe hutin e madhe dhe smundin e madhe që ka në shumande, ka nevoj për firësat të tilë, për përkujtuesa dhe porosisat të tilë. Dhe dobija e dytë për këtë hadith, insha Allahu Teala, është se në të urdhërohet për takwallah. Andaj ne dëgjojmë për çdo xhuma, a takwallah, frikë respekti dhe dëshmëria për kushtimin e kashillallahut. Kjo ka qenë porosia e Allahut në Kur'an dhe porosia që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i jep të njerëzve në çdo kohë dhe kurdo herë. Në këtë hadith Allahu beqatoft ka shenjë prej shenjave të profecisë, sepse vërtet ndodhë në ime që mbas kohës Othmanit radhiyallahu anhu shfa polemika kundërshti të razira Aisa, muslimanët i ngritën shpatat kundra prisve të tyre edhe sigurisht kundra njëri tjetër duke dërnë në gjakun e tyre, pse si shkak i mos pajtimeve dhe i kundërshtimeve dhe polemikave që ndodhën në fe. Në hadith ka sigurisht kërcënim të ashpër ndaj mos pajtimeve në bazët e fes, ndaj kujtes kur dëgjoni disa thirrsa që thonë ikhtilafu ummeti rahme. E ka shpikur një hadith që nuk është hadith. Thot, kundërshtimi i ummetit tim është mëshirë. Ky është totalisht i shpikur, i pa bastë në djetarë, nuk gjithë në asë i di për të haditheve. Asë i dobët, asë është hadith, krye këput i trilluar. Bashkimi i ummetit në hakë është mëshirë, nësa përqarja është, si shka arë hadith shfarë, është ndëshkim, Allah në rëjtë nga përqarja në vetë. Në hadith ka argument për këthimin, gjithmonë dhe për doherë, tek menhegji, tek metodologjia, tek rruga e të dërgojtë Allah s.a.sallem dhe kalive ti drejtë Allah që të binashim e tërë. Në të ka kërcënim dhe palajmërim prej bidateve dhe se të gjitha ato pa përjashtim, janë humbje, devijimi, largët nga e vërteta, edhe humbje dhe devijimi nga e vërteta për rodimin e kanë ku në zjarë edhe jo tjetër ku. Dobija 7 dhe e fundit është se të gjitha bidatet janë devijim dhe humbje, dhe se nuk ka bidatet të mira në fe, ndaj Allahu na udhëzof në rrugën e drejtë të ti, na udhëzof në këthimi të libri i Allahut, të kësuneti sakti për jenë sëram, dhe dhe ka pja fort bas pyre, dhe në bas suneti të kalibve të drejtë, se let dhe pak të tanë të parë e të mirë, Allahu që t'i kënaqur me ta. E lusë Allahu që t'na bëj dobi me këto fjallë, e lusë Allahu që t'na udhëzoj ne, t'udhëzoj prisa tanë, dhe të na mësoj që të themi në rrugën e drejtë, në rrugën dhe në fen për cilën ai është kënaqur dhe e na e ka përzgjedhur si fe. E lutem Allahun që ta ngrejë këtë ummet nga dobësia në forcë dhe në triumf, t'i japi atij pushtetar dhe dietar, udhëzues dhe këshillues, ta bashkoj fjalën e muslimanëve në të vërtetën, na ruaj nga e kota, na ruaj nga pasimi i rrugës së popujve të mpashën të cilët u shkatëruan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.